Po nuk pati, kam unë dy. Në Mosgaboj, një ceremoni protokolare është zhvilluar në ambient dhe kryeministrisë ku flamuri është ngritur me datën 20, ndërkohë që akti normativ është i datës 29. Unë nuk besoj që ka ndonjë shqetësim nga kolegët këtu në këtë komision ose në të gjithë parlamentin për flamurin e BE-s. Shqetësimi është së pari që bëhet me një akt normativ për fakte të kryera më përpara, të cilat merren për të mirë qenë dhe për rolin e parlamentit. Ne këtu nuk jemi vetëm ngritës kartonash. Besoj që deputetët e këtij komisioni, po edhe të parlamentit duhet të kenë pak më shumë konsiderat. E dyta lidhet me nevojën dhe me urgjencën, që pse vjen me një akt normativ. Kjo nuk ishte diçka e paparashikuar për qeverinë. E para është që akti normativ ka hyrë në fuqi që në datën 29, sepse e tillë është natyra e akteve normative dhe shërbimet e komisionit marrin masat që nga data 29 flamuri i Bashkimit Evropian të ishte edhe në sallën e po, ju komunikoni që të jetë edhe më shumti në sallën e komisionit integrimit, duhet kishte qenë përpara sa të jetë kudo. Kjo është e para. E dyta, ajo që diskutuam dje. Unë ju referova kriterit themelor të Kopenhagenit, e cila është detyrim për një vend që aspiron të antarësohet në Bashkimin Evropian, që ka të bëjë me dialogun politik konstruktiv. Dhe në këtë këndë vështrim, ftesa e dieshme është një ftesë pa kushte në rolin e ri që kuvendi Shqipërisë duhet luaj në këtë fazë të re të procesit tonë të ndërsimit. Unë e thash dje, ju drejtova qeverisë më shumëti, duke i kujtuar që kuvendi Shqipërisë ka rolin udhëheqës në këtë proces. Dhe natyrshëm na takon ne në të gjitha institucionet që kuvendi ka ngritur për këtë rast, ku mbi të gjitha është Këshilli Kombëtar i Integrimit, i cili është institucioni ku raportojnë të gjitha autoritetet nga Presidenti i Republikës dhe Kryeministri dhe të gjitha të tjerat me radhë. Kështu që në këtë këndë vështrim, unë mendoj që është shumë e nevojshme që ne të në një mbledhje sa më të më një hershme të Këshillit Kombëtar të Integrimit të diskutojmë dhe besoj se dakordësia arritur në konferencën e sekretarëve ditën e premte për sa i përket Komisionit posaçëm për ndryshimet në ligj të kaloj me konsensus në seancën e ditës së njëjtë dhe sikurse është dakordsuar do të miratohet ditën e njëjtë. Lidhur me atë që u diskutua këtu për pse me akt normativ dhe jo me ligj, në fund fundit akti normativ është një instrument i shpejt ligjor në duart e qeverisë. Do mendoj që në kuadër të asaj feste që ishte për gjithë mbajtja konferencës parë ndërqeveritare, ky vendim i Shqipërisë që me sa di dhe jam informuar edhe Maqedonia e Veriut po e bën gati dhe ata të kenë të njëjtën gjë që në çdo institucion dhe ne duhet luajmë një rol aktiv në këtë në informimin për këtë akt ligjor që në çdo shkollë, në çdo institucion, krahas flamurit ton kombëtar, kuqezi, tashmë të kemi edhe flamurin e Bashkimit Evropian. Edhe është një, mendoj është diçka që është bërë mirë dhe në kohën e dur nga ana e qeverisë. Faleminderit. Zoti Balla, po faleminderit, duke shpresuar që ta trajtojmë procesin e integrimit si një proces kombëtar dhe jo qeveritar dhe të eliminojmë dhe protagonizmat që e kanë shënuar të paktën gjatë muajit korrik me ngritje e flamurit paligjëruar apo njëkohësisht dhe me protagonizma personale të kryeministit të pavend në fakt për një proces që duhet ishte i gjithë shqiptarëve. Unë shpresoj që me kalimin e këtij akti dhe kuvendi i Shqipërisë të marrë masat për të reflektuar flamurin po njëkohësisht simbolet në të gjitha ambientet e kuvendit, nuk i takon stafit komisionit që ta bëj këtë. Unë besoj që nuk ka diskutim tjetër dhe mund të ftojmë kolegët për të votuar. Pro, ka vetëm një ndryshim në nenin 1,
është shtuar fjalia për formën dhe përmasën e flamurit kombëtar, ashtu siç është cituar sipas tekstit të ministrisë, pro në parim, pro kundër, abstenim, miratohet.